Dikush, dikush është e rënë, në fakt, e rënë shumë është qëndrimi edhe 2 muaj e sa të tjerë mbrapë mbas zgjedhjeve i PD-s në qeveri me Ramën. Aty ishte ajo që kryoj atë ide. Po që qeveria më ka me Ramën ka pas mbas 2 muajve. Ky ishte një, me dhe thënë drejtën, një budalli i atyre të PD-s, e pa e thëmë sinjerisht që ja kam thënë dhe aty më brënda. Qërë ide e ka me majtë sa drejtorë të vdekur, sa ministrat të vdekur që formalisht rritin qeveri. Edhe zëvëndës kryeministrë. Kuptoti dhe nga rëkojshin këtë opozitë. Nuk është se ka pranua, dhe i ka pranua që ka një gabime. Me i pesh pa nevojshme.